Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në ditarin e orës 19 këtu në A2 CNN, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. 40.000 lekë në dorë bashkë me sigurimet për një vit, por jo pagat e prapambetura, këtë kanë arritur të sigurojnë naftëtarët pas takimit të dytë me kryeministrin në Bashkinë e Fierit. Naftëtarët dukeshin të kënaqur pas takimit. Presidenti Meta kërkon vëmendjen maksimale të qeverisë tek pandemia, duke shigjetuar ashpër vendimarrjen legjislative, kreu i shtetit i bën thirrje shumicës të heqë dorë nga miratimi i ligjeve për oligarkët. Hapja e shkollave ka rritur infektimet nga koronavirusi, por edhe fatalitetet brenda këtyre institucioneve, 7 arsimtar kanë humbur jetën, ndërsa 6 të tjerë ndodhen të shtruar në spitalet COVID. Për ekspertët ende nuk flitet për mbyllje të shkollave. Unë jam Andi Nuraj dhe do t'ju njohë me të tjera lajme kryesore të ditës në zhvillim. Gjykata e apelit administrative konsideron të paligjshëm vendimin e KD-s që ndaloi garimin e Jacqueline Patos në gjykatën kushtetuese. Ky është rasti i dytë që apeli rrezon këshillin e emërimeve në drejtësi pas rikthimit në garë edhe të Eugen Papandiles. Debatit për përkthimin nuk i shpëtoi as panajiri i librit të këtij viti. Për letërsinë shqipe ende mbetet një shqetësim i madh ndryshimi mes përkthimit dhe shqiprimit, apo edhe sa të drejtë ka përkthyesi mbi një vepër dhe mbi një autor. Do të lidhemi tani në këto momente drejt për drejt me gazetaren ton të A2 CNN, pikërisht Marcela Karapanço, e cila ndodhet në qytetin e Fierit dhe ka ndjekur nga afër marrëveshjen e qeverisë shqiptare pikërisht me naftëtarët e Ballqit. Përshëndetje Marcela, sot u krye takimi radhës mes naftëtarëve dhe kryeministit Edi Rama, pas atij takimi për para pak ditësh, ku u duk se deri diku mund të arrijë një marrëveshje qoftë për mbylljen e grevës, qoftë edhe për realizimin e kërkesave të naftëtarëve. Por sot, me sa duket, gjërat kanë shkuar më mirë se herën e kaluar, madje mësojmë nga gazetarja jonë pra se naftëtarët mund të thuhet se janë deri diku të kënaqur. Por le të pyesim tashmë pikërisht gazetaren Marcela Karapanço. Marcela, çfarë u vendos konkretisht sot mes përfaqësuesve të naftëtarëve dhe kryeministit Rama dhe a dolën deri diku të kënaqur naftëtarët pas këtij takimi të dytë? Po, Andi, në raundin e dytë të bisedimeve që kryeministri Edi Rama zhvilloi me përfaqësinë e naftëtarëve, të cilët një pjesë e tyre kanë qenë edhe pjesë e grevës së urisë më shumë se sa 3 javore që është mbajtur brenda ambienteve të rafinerisë së naftës, duket se ka sjell plotësimin e një prej dy kushteve dhe negociatave kryesore që cilët kanë pasur naftëtarët pikës parit, për ka të bëjë me pagat e ndërmjetme. Në takimin e sotëm ka pasur një shifër konkrete, shifër të cilën në fakt vetë kryeministri Edi Rama kur u pyet në takimin e parë nga 2 CNN refuzoi ta thot pasi nuk e kishte komunikuar dhe këtë gjë me naftëtarët, por pas dakordësisë së 870 naftëtarëve, ata kanë vendosur që të kenë një pagë prej 40.000 lekësh të reja në dorë plus edhe sigurimet për një vit. Por duke marrë shkas nga gjendja e vështirë ekonomike, në kërkesa e radhës së naftëtarëve ka qenë që në 2 muajt e parë të ketë një dyfishim të rrogës. Nga e ti, kryeministri, përveç premtimit për këto paga deri në një vit, a ju dha ndonjë garanci më shumë naftëtarëve për rifillimin e punës dhe për më shumë çfarë u tha për rrogat e prapambetura që nuk i jep dot shteti? Kjo është një pikë shumë e rëndësishme e debatit dhe asaj çfarë në fakt ka sjell një lloj stepje nga ana e naftëtarëve, për sa kohë ata duhet që ta zgjidhin ligjërisht çështjen e trendit pagave të prapambetura dhe për këtë nuk ka pasur asnjë lloj negociate nga ana e qeverisë Rama. Ky i fundit në fakt është shprehur i kënaqur, ka kërkuar nga ne gazetarët që të shijojmë momentin e negociatave të tymit të bardhë që erdhi nga takimi me naftëtarët, kur ata pranuan si një kategori shumë e rëndësishme dhe që janë profesionistë vërtet, deklaroi kryeministri, të kenë mundësinë të diskutojnë së bashku për një pagë. Shifrat janë ato që unë lart përmenda, ndërkohë për sa i përket rafinerisë, që është kërkesa e dytë që vjen nga naftëtarët që të ndizen motorët e rafinerisë, kryeministri Edi Rama u tregua i kujdesshëm, duke përmendur shkarazi vetëm disa elementë, siç është komunikimi me dy apo tre kompani, të cilat janë në diskutime e sipër, por është treguar i kujdesshëm të mos nxitojë me afate kohore, por tha se shumë shpejt pritet që në rafineri ria të ndizet. Juftoj tani të ndishni një pjesë të komunikimeve që patëm me naftëtarët dhe zotin Rama. O
Kemi arritur ndakordsin që të jepet një pagë prej 400.000 lekësh për çdo muaj për një periudhë 12 mujore dhe njëkohësisht të paguhen të gjithë sigurimet e tjera që shkon në vlerën e 580.000 lekëve. Sigurimet shoqërore, shëndetësore, gjitha këto që derdhen, të pagave që do të marrim. Me zgjidhjen e dytë po, jemi të kënaqur me zgjidhjen e dytë, me zgjidhjen që marrim sot. Kurse për detyrimet e prapambetura që kemi të shtrirë në kohë, ngelet që un kam pasur një bisedë sot me ish përfaqësuesit e sindikatës, të cilët kanë zhvilluar gjyqin, le të ndiqet deri në kryen e marrjes së këtyre pagave rruga ligjore. Ne kërkuam një kompromis që duke parallet tona prej një viti pa lek, që të meren 4 pagat e parat, meren 2 nga 2. Do thot, brenda këti muaj të meren 2 pagat dhe muaj në arshëm të meren 2 pagat tjera. Ma lejonit të shioj këtë moment kaq pozitiv dhe njerëzor, ku realisht kemi qarë hallin bashkarisht si një familje, dhe kemi materializuar dhe një herë tjetër moton tonë që askush nuk do tjetë vetëm, dhe gjithçka që është e mundur nga ana jonë do të bëhet për këdo që është në nevoj. Në momentin që do tjetë investitori dhe në momentin që do të rindizit rafineria, sigurisht që ata nuk do kenë nevoj për këtë mbështesë, do të marrin pagat e punës tyre, që janë pagat konsiderueshme. Ne jemi në kontakt me tre kompani, edhe janë kompani të mëdha, janë kompani të rëndësishme, por koha që jetojmë është jashtëzakonisht problem. Është një problem që kemi hasur me disa projekte tonat. Kemi dëgjuar kryeministrin e vendit zotin Edi Rama, por edhe përfaqësinë e naftëtarëve të Ballshit. Marcela, pyetja e fundit, a kanë mbetur të kënaqur naftëtarët dhe a do të ketë takime të tjera mes të dy palëve? Naftëtarët do të jenë në pritje të zbatimit dhe të çekimit të llogarive të tyre bankare për pagat e ndërmjetësuara nga qeveria. Kjo do të jetë çështja e parë që ata do të presin, duke nisur që nga ky muaj ata do të mund të rimbursohen me këtë pagesë që do të jepet nga ana e qeverisë Rama përmes kësaj dakordësie me dy raunde. Ndërkohë që kënaqësia e vetme që naftëtarët kanë marrë tashmë dhe qeveria gjithashtu është mosmbyllja sërish në ambientet e rafinerisë për grevë, pavarësisht se rafineria do të duhet të presë disa kohë për të çelur sërish motorët e saj. Vetmja gjë që mbetet e sigurt është që nuk do të ketë një grevë të përsëritur ku në fillim ishin naftëtarët burra, të cilët e nisën këtë grevurie dhe që e pasuan më tepër më se 10 ditë gratë naftëtare, të cilat kishin me vite të tëra dhe që janë profesioniste dhe që kanë qenë të ngujuara për të kërkuar ato dy kërkesat të tyre kryesore. Pikë së pari, çështja e pagave të prapambetura dhe ndezja e rafinerisë. Marcela, të falenderoj për trejat më të fundit. Ishte gazetaria 2CNN Marcela Karapanço. Lufta kundër informalitetit ka qenë një nga angazhimet kryesore në dy mandatet e qeverisë Rama, e nisur kundër fshehjes xhiros për të vazhduar tek deklarimi punonjësve dhe pagave reale. Nisma ka kaluar nëpër shumë faza, por pa një bilanc zyrtar sot se çfarë ndikimi ka sjell. Kjo është gjendje lufte në organizmin ekonomisë son, që gryhet prej 20 e kusur vitesh nga ky kancer që quhet informalitet. Këtë kancer qeveria është përpjekur ta luftojë disa herë përgjatë viteve të fundit, gjithmonë me aksionet në terren si kurën më të fortë. Në fillim lufta ndaj informalitetit u përqendrua tek ato biznese që fshinin xhiron përmes fushatave për lëshimin e kuponit, por një problem edhe më i madh u evidentua në tregun e punës, ku organizata botërore e punës vlerësonte se 63% e punësimit në vend ishte informal. Aksionet u shoqëruan me shumë bujë, gjoba dhe vendosje shiritash në bizneset e evidentuara, ndërsa vëmendja luftës së qeverisë do të përpiqej të zhvendosej drejt nën deklarimit të pagave. Është gënjeshtër që një ekonomist, një financiar, një inxhinier apo të tjera profesione brenda për brenda kompanive të paguën me 300.000 lekë. Por pas aksionit të parë, efektshmëria administratës tatimore në këtë luftë të ra,
madje duke hapur sërish plag të vjetra. Çorganizim dhe anarki brenda administratës janë rishfaqur fenomenet e dikushme të aktiviteteve individuale apo në grup për qëllime korruptive. Pas reformatimit të strukturave të tatimeve dhe doganave, qeveria u përpoq të ringjallte antiformalitetin, kësaj radhe me një aksion të dytë në terren, të fokusuar kryesisht tek turizmi, ndërtimi dhe karburantet. Ndërsa përpunonjësit në të zezë apo me pagat e nëndeklaruara, qeveria lançoi aplikacionin Stop Informalitetit, që sot 2 vjet më pas ka vetëm 5000 shkarkime, por jo një bilanc të rezultatit që arriti. Por rezultatin e nxori zbuluar pandemia, që vuri edhe një herë në duke problemin e punës në të zezë, me 10 mijëra familje të lëna në mëshirë të fatit pas një të ardhur. Zgjidhja e kryeministrit ishte denoncimi nga ana e këtyre punonjësve kundrejt një shpërblimi. Ata që punojnë në Zez duhet të kenë minimumi sot, nëse e vërtet janë në vështirësi të madhe, unë kuptoj që janë në vështirësi të madhe, kurajon që të denoncojnë. Ne po bëjmë gati edhe një shpërblim financiar. Sot tatimet janë rikthyer edhe një herë tek problemi në ndeklarimit të pagave, duke dërguar letrat në 5000 biznese, ndërsa Instat raporton se 40% të punësuarve të regjistruar në vend paguajnë deri në 30000 lekë kufiri për të shpëtuar pagesës së tatimit mbi të ardhurat personale. Me një sistem taksimi progresiv që inkurajon në ndeklarimin, sot qeveria nuk e ka një statistik se sa i madh është realisht problemi. Ashtu si kurse ka dështuar të prodhoj një statistik se sa ka arritur të ulin formalitetin që prej ditës së parë kur nisi aksionet. Apelit të kryeministrit Rama gjatë karantinës që punojnësit në të zezë të denonconin punëdhënësit e tyre janë përgjigjur vetëm 6 persona. Drejtoresha e përgjithshme e tatimeve, Delina Ibrahimaj, shpjegon në një intervistë për A2 CNN se edhe për këto raste nuk ishte prova që të vërtetoj puna në të zezë. Kreu i tatimeve flet edhe për abuzimet me transakcionet e mëdha për të shmangur taksat. Gjatë periudhës së karantinës, kryeministri Rama i bëri apel të gjithë atyre që punonin në të zezë të denonconin punëdhënësit e tyre nëse donin që të përfitonin nga paketat e ndihmës. Në një intervistë për A2 CNN, drejtoresha e përgjithshme e tatimeve Delina Ibrahimaj bëri të ditur se thirrjes së kryeministrit i janë përgjigjur vetëm 6 persona. Ka pasur gjithsej 6 denoncime dhe duke i krahasuar me numrin normal të denoncimeve që neve marrim për çështje të ndryshme të informalitetit, që mund të jetë rreth, po themi, nga 200 deri në 400 në javë, numri 6 kuptohet që është shumë i ulët për gjithë këtë mori denoncime që ne marrim. Dhe në të gjitha rastet nuk ka pasur asnjë dokument i cili mund të shërbente si indicie për të nisur një proces. Drejtoresha e tatimeve bën të ditur edhe për abuzimet që po bën së fundmi biznesi, kryesisht ai mesëm duke e kryer transakcione me vlera të larta në ditët e fundit të muajit, për të rritur fiktivisht shpenzimet për të mos paguar taksa. Ne dhe kemi evidentuar gjatë muajve të fundit, të gjithë bizneset të cilit në ditët e fundit të muajit kryejnë transakcione me vlera të larta. Dhe jemi duke monitoruar nëse këto transakcione janë reale apo jo. Pra, transakcione për çfarë? Transakcione për blerje mallesh apo shërbimesh, të cilat kryejnë në dy ditët e fundit të muajit dhe ne na bëjnë të mendojmë që këto transakcione nuk janë reale, pasi janë vlera më të larta se sa transakcionet që kryen në përditësinë e bizneseve. Në intervistën për A2 CNN, kreu i tatimeve shpjegon se po rriten të ardhurat nga TVSH-ja, çka tregon për një ringritje të ekonomisë, megjithëse në vështirësi mbetet ende biznesi i madh dhe kryesisht ai në sektorin e shërbimeve. Pas mjekve dhe infermierve, mësuesit janë më të rezikuar nga pasojët e virusit. Këtë tregojnë jo vetëm shifrat e larta të infektimeve, por edhe humbjet e jetës. Gjatë pandemisë, veçanërisht në 2 muajt e parë të shkollës, kanë humbur jetën 7 arsimtar, ndërsa 6 të tjerë ndodhen të shtruar në spitalet COVID. Për ekspertët, ende nuk flitet për mbyllje të shkollave. Hapja e shkollave ka rritur infektimet nga koronavirusi, por dhe fatalitetet brenda këtyre institucioneve. 7 mësues kanë humbur jetën deri tani nga komplikacionet e virusit, pjesa më e madhe të infektuar gjatë 2 muajve nga fillimi i mësimit. Ministri i Arsimit Evis Kushi në profilin e saj
ka publikuar një tjetër mesazh ngushëllues për një tjetër arsimtar që nuk ka mundur të mbijetoj. Është shumë e trisht për mua që sërish të jap mesazhin e ngushëllimit për një tjetër jetë mësueseje. Ngushëllimet e përzemërta për familjen dhe gjithë të njohurit e zysh Violetës. Mbi 200 arsimtar janë në izolim, të infektuar nga COVID-19 apor dhe raste kontakti. Ndërkohë 6 mësues në gjendje më të rëndë shëndetësore janë të shtruar në spitalet COVID. Pavarësisht rritjes së infektimeve brenda shkollave, për ekspertët aktualisht nuk mund të flitet për mbylljet të këtyre institucioneve. Këtë e konfirmoi pak ditë më parë edhe komiteti teknik. Ne i shohim me shumë përgjegjësi ato masa që ne kemi marrë, ato faktor të cilët mund të ndikojnë dhe çfarë mund të bëhet për to. Sot për sot shkollat nuk kanë influencuar në një rëndim të madh të situatës. Deri tani mbyllja e shkollave dhe e klasave është bërë pjesëshme në varësi të numrit të infektuarve. Të vetmet institucione arsimore që nuk u hapën janë universitetet. Viti i ri akademik filloi dhe po vijon online, pasi për ekspertët, studentët përbëjnë rrezik të madh për transmetimin e virusit. Nga 2508 testime për COVID-19 të kryera gjatë 24 orëve të fundit në Shqipëri, 490 qytetarë kanë rezultuar pozitiv. Ndërsa nga nisja e pandemisë, shifra shkon në 26.701 raste me koronavirus. Ndërkaq Ministria e Shëndetësisë njofton se në 3 spitalet COVID, 7 qytetarë humbën jetën në 24 orët e fundit, duke çuar shifrën e përgjithshme në 606 raste fatale që nga fillimi i epidemisë. Janë shëruar 93 qytetarë që merrnin trajtim në spitale, ndërsa po kurohen ende 378 pacientë, 16 në terapi intensive, nga të cilët 3 të intubuar. Shefi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Tedros Adhanom Ghebreyesus, deklaron se bota ka ende shumë rrugë për të bërë para se të vërë nën kontroll pandeminë. Ai paralajmëroi se shtetet nuk duhet të mbështesin shpresat vetëm tek vaksina. Nuk ka asnjë dyshim se vaksina do të jetë mjet jetësor për të vënë nën kontroll pandeminë dhe rezultatet paraprake të testeve klinike që u publikuan këtë javë ishin shumë inkurajuese. Asnjëherë më parë në histori progresi në krijimin e një vaksine ka qenë kaq i shpejtë. Duhet të veprojmë në të njëjtën urgjencë për të garantuar që të gjitha vendet të përfitojnë nga arritjet shkencore. Por kemi shumë rrugë për të bërë. Bota nuk mund të vendosë të gjitha vezët në një kosh dhe të neglizhoj mjetet e tjera në dispozicion. Presidenti i Republikës Ilir Meta i bëri thirrje qeverisë të marrë masa urgjente për përballimin e pandemisë tashmë që situata po njeh përkeqësim të përditshëm. Ndërpritni tenderat me PPP dhe investoni në shëndetin publik, ishte apeli i kreu të shtetit, i cili nuk u kursye në përgëzime ndaj opozitës. Opozita, në vlerësim tim, ka notën 10 për përgjegjshmërinë që ka treguar përgjatë gjithë krizës së pandemisë. Notë maksimale për opozitën dhe pak më ulët për veten e tij. Te kjo çështje mund të kem notën 9, sepse kam pasur problemin e maskës pavarësisht se bëra. Ilir Meta u shfaq me maskë para kamerave në komunikimin javor, por ende jo duke vlerësuar edhe sidomosdoshmëri për të. Pasut merr dhe kam merr mbaj maskë, por në momentet aktuale për të mos lënë asnjë hapësirë për spekulim. Jam i detyruar të vendos maskën, të bëj thirrje zgjidhje të vendosim maskën. Duke vlerësuar qëndrimet e opozitës për pandeminë, kanë qenë gjithmonë 5 hapa para qeverisë. Kreu i shtetit i bëri thirrje qeverisë për masa urgjente në menaxhimin e situatës, që po njeh përkeqësim ditë pas dite. Është tepër domosdoshme që qytetarët duhet të testohen. Vetëm kështu do të dinë vërtetën për shëndetin e tyre. Duhet garantuar shtrati spitalor për ata qytetarë të cilët kanë nevojë, kur sëmundja ka treguar zhvillime të paparashikuara dhe rreziku i humbjes së jetës është i lartë. Duhet të vijë në punë dhe të sigurohet eficienca në rrethe, në shërbimin spitalor dhe parsor. Në këtë kohë nuk është koha për të bërë as tendera, as për të miratuar PPP që minojnë edhe më te interesat publike. Si reagojnë në kohë krizash? Një ndër ligjet ku po bëhet korrupsion sipas akuzës së presidentit në shkeljet e rënd të kushtetutës është ai për metrologjin, i kthyer prej tij në kuvend, edhe me një kërkesë ndaj SPAK për hetim. Nuk mjafton më rregullimi ligjor i 3P-ve dhe koncesioneve, por tani kalohet në 4P: partneritet publik-privat
preferencial. Pra. Ndaj si pas kreut të shtetit, ky është rasti për hetim parlamentar. Jo ai akuzave të fabrikuara të Dick Martit për shtëpinë e verdh, ku po investohet së fundmi Partia Socialiste. Turpi më i madh që bën kali Trojës, sepse dihet se kush i fabrikoi akuzat e Dick Martit, se cilat vende dhe cilat shtete e mbështetën, e sponsorizuan, edhe kërkon të heqë nga ta dhe të fusë përçarjen me disë shqiptare. Vetëm një mesazh të shkurtër dhe të fundit ndaj socialistëve, lidhur me nismën e tyre për ligjin për presidentin. Kushtetuta, vije kuqe, flake kuqe, vazhdojmë. Kryeministri Rama zgjodhi ambientet e inceneratorit Fierit për të akuzuar opozitën se po shpik për pandeminë. Akuza lëshoi edhe në adresë të presidentit të Republikës Ilir Meta. Edi Rama citoi mesazhin që një personalitet i njohur i kishte dërguar për të treguar sulmin që sipas tij opozita po i bën shëndetësisë. Që më shkruante, më në fund kam mundur të flej gjumë pasi pash realitetin e spitaleve, sepse nuk arrija më të flija gjumë nga angthi që nëse do të më ndodh që të infektohem, nuk do kem mundësi të gjej një shtrat, nga se nga barra e të mërshme shpirtërore dhe mendore që i ka ngarkuar ati dhe si ati një masë dërmuese shqiptarësh. Opozit, shpifje, gjinjeshtra, fabrikime, sajesa. Kjo është arsye që si pas tij u detyruat filmonte ekskluzivisht brenda spitaleve Covid. Kur ja u tregon realitetin, thonë është propagandë. Si mund të arrije deri në pikën që ne detyrohemi mund të fusim atje brenda kamera? Madje, kryeministri gjen vende për krahasime. Në këtë betejë, as Turqia, as Franca, as Anglia, as Italia nuk kanë më shumë se sa që kemi ne. Një tjetër opozitar sipas tij që po sulmon dhe me cilin nuk do të bashkunojmë më është presidenti. Ska asnjë mundësi. Sot është një ndërmarrje e degraduar me një ortakri të dal boje komplet mes njërit që duhet bëj presidentin dhe në fakt bën seksejin e asaj ndërmarrje dhe një tjetër që duhet të jetë zonja e parë e vendit dhe në fakt bën menaxheri i ndërmarrjes. Takimi për deputetin që duam u zhvillua në oborrin e inceneratorit të Fierit, i vënë në qendër të akuzave të opozitës. Konkurrencë në zgjedhjet e 25 prillit, Edi Rama nuk sheh, as ai, as Gramoz Ruçi. Është Edi Rama i pari. Janë shumë vende bosh dhe pastaj mund të gjejmë se kush do konkuroj. Unioni i Gazetarëve Shqiptar nderoi me çmimin raportimin më i mirë i vitit reporterin e A2 CNN Jul Kasapi lidhur me historinë e shqiptarëve të mbetur në kampet e Siris. Pas një viti nga transmetimi thirrjeve të nënave dhe fëmijëve shqiptar për t'u kthyer, autoritetet shtetërore sollën një fëmijë jetim dhe katër anëtar të së njëjtës familje. Këto pamje që i përkasin eksaktësisht një viti më parë erdhën të papritura në median shqiptare duke sjellë një realitet që shoqëria jon shumë pak e njihte dhe autoritetet nuk nxiteshin të vepronin. Grupi hyn i xhirimit me Jul Kasapin dhe Endrit Myftarin u dhan zë nënave dhe fëmijëve shqiptar në kampin sirian Al-Hol, jo vetëm atëherë, por për gjatë gjithë vitit. Po, ama janë disa motra të atje. Mund të shkojmë atje? Huaj motrave dhe vim. Por efektet e udhëtimit të A2 CNN në Siri u ndjen vetëm tani, pasi shteti vendosi të ndërmerrte një operacion që mundësoi kthimin e një fëmije jetim dhe katër anëtarëve të një familje, ndërsa të tjerët ndodhen ende në Siri. Çmimi i raportimit më i mirë i vitit i jepet gazetarit Julian Kasapi. Reporteri pa lodhur në kërkim të fakteve dhe sakrifikues për zbulimin e realitetit kritik në kampet siriane. Raportimi i tij nga kampi Al-Hol shkaktoi impakt reagues në të gjithë mediat shqiptare dhe mundësoi riadhësimin e fëmijëve shqiptarë në kamp. Bravo, të lumtë.
Unioni i gazetarëve shqiptar nderoi me çmimin raportimi më i mirë i vitit gazetarin e A2 CNN Jul Kasapi për zbulimin e realitetit kritik në kampet e Sirisë. Pikëpari edhe për mua ky është çmimi i parë dhe falenderoj pamas Unionin e gazetarëve shqiptar. Faleminderit. Do të thot shumë për mua. Ky çmim faktikisht i shkon të gjithë shqiptarëve të cilët mbeten ende në kampin Al-Hol në Siri dhe shpresoj që shumë shpejt ata të kthehen. Sigurisht televizionit A2 CNN i cili na mundsoi që të bëjmë një punë gazetareske deri diku në nivelet larta, të paktën për Shqipërinë, por dhe një personi krejtësisht veçantë për mua i cili më ka ndihmuar për sa i përket këtij misioni. Faleminderit. Faleminderit. Në 15 vjetorin e krijimit të tij, Unioni i Gazetarëve Shqiptar ndau çmimet Vangjush Gambeta për gazetarinë ekonomike dhe ato të raportimit më të mirë të vitit, karrierës dhe reporterit të vitit. Spoti i shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio. Jemi rikthyer përsëri me ditarin orës 19 këtu në A2 CNN. KQZ japi rrugë votimit dhe numërimit elektronik të zgjedhësve. Pajisjet do të përdoren si projekt pilot nga 20% e zgjedhësve. Kjo lloj teknologjie është e dyta që do të përdoret në 25 prill pas identifikimit elektronik të zgjedhësve. Kushdo që ka përvojë me përdorimin e bankomatëve apo dhe telefonat me touch, do ta ketë të lehtë adaptohet me teknologjinë e re që do të përdoret në 25 prill, pasi kanë gjashmëri me to. I shfaqet i mundsohet shfaqja e të gjithë subjekteve, selekton përzgjedh subjektin për cilin ai ka vullnet pra për ta përzgjedhur, për ta votuar. Detyrimi është të kërkohet konfirmim nga ana e pajisjes. Ajo çfarë do të jetë versioni i printuar do të shfaqet po prapë në ekran, duke i kërkuar konfirmimin autorizimin, si thua, përfundimtar të votës në mënyrë që zgjedhësi të sigurohet që ajo çfarë ai elektronikisht ka përzgjedhur do të rezultojë edhe në versionin e printuar. Pajisjet e votimit dhe numërimit elektronik të votave do të përdoren nga jo më shumë se 20% e totalit të zgjedhësve. Ato do të jenë offline për të shmangur rrezikun e ndërhyrjeve në rrjet dhe gjasat janë që të aplikohen në dy qarqe, por secila do të jenë ato, vendimmarrja shkon për tek KQZ-s. Detyrimisht mendojmë ne duhet marrë dhe dakordsinë e spektrit të gjithë spektrit politik. Në përfundim të votimit del rezultati se sa vota ka marrë secila parti dhe secili kandidat, duke shmangur kështu ditë të tëra numrimesh. Kosto e teknologjisë që do të përdoret në këto zgjedhje ende nuk është përcaktuar. Ne pasi të kemi arritur në konkluzionin se sa pak a shumë mund të jetë ky buxhet, do t'i adresojmë kërkesën qeverisë shqiptare dhe ngjelle qeverisë shqiptare të vlerësojë se nga do t'i marrë këto para. KQZ i ka kërkuar çmime reference 20 kompanive që merren me identifikimin elektronik të zgjedhësve, ndërto Communication Progress dhe TNC janë shqiptare. Apeli administrativ zbardhi arsyetimin e vendimit që riktheu në garën për gjykatën kushtetuese kandidaten Jacqueline Apeto. Sipas apelit, KED ka kryer shkelje të rënda procedurale gjatë vendimmarrjes për të mos lejuar kandidimin e saj. Gjykata e apelit administrativ zbardhi arsyetimin e vendimit që ktheu në garën për gjykatën kushtetuese kandidaten e skualifikuar Jacqueline Apeto. Përmes këtij vendimi, apeli shfuqizoi vendimarrjen e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi të pestetorit që ndaloi kandidimin e saj. Apeli vërente se kandidatja është skualifikuar nga KED për shkak të problemeve në kriterin e pasurisë, por pa vijuar analizën dhe arsyetimin mbi plotësimin ose jo të kushteve të tjera ligjore. Sipas gjykatës, teksa filtrohej nga KED, Apeto nuk ka pasur asnjë komunikim relatorën e çështjes së saj mbi rezultatet e verifikimeve dhe hetimit administrativ. Në konkluzion, treshja gjykuese e apelit arsyeton se procedura e ndjekur nga KED ka qenë në kundërshtim me parimet e përgjithshme administrative, pasi ka shkelur rënd të drejtën e paditëses për të dëgjuar përpara marrjes së vendimit përfundimtar, duke i mohuar asaj të drejtën për të paraqitur apo shprehur komente lidhur me provat e administruara. Në zbatim të vendimit të apelit, kandidatura Petos do të rishqyrtohet nga KED, e cila duhet të riparojë shkeljet procedurale të vërejtura nga gjykata. Jacqueline Apeto ishte një nga 4 kandidatët e skualifikuar që ju drejtuan apelit administrativ. Përveç saj, gjykata ktheu në garë kandidatin Eugen Papandile. Aktualisht KED po punon për plotësimin e 3 vendeve të lira në gjykatën kushtetuese, e cila ka 4 anëtar nga 9 që duhet të ketë në kushte normale.
Operacioni Forca e Ligjit ose OFL e nisur me shumë buj në muajnë shkurt, po i vjen pak nga pak fundi mandatit. Në pothuaj një vit të miratimit të aktit normativ që ngrinde një strukturë brënda policisë së shtetit, cilat janë rezultatet e saj. Me pak fjalë, shumë thjesht detyrat e kësaj strukture të re ishin këto. Personat e dënuar dhe nën hetim, për vepra të rënda do t'u dërgoj një formular dhe brënda 48 orësh, personi duhet vërtetonte se kjo pronë ishte me letra apo jo, nëse ishte vënë në mënyrë të lishme. Pastaj këto të dhëna i referoheshin SPAK-ut dhe ky i fundit në varësi të rastit i kërkonte dokumenta shtesë dhe prokurorët e tij duhet fillonin hetimin. SPAK-u mund t'i kthente mbrapsht OFL-n për plotësim nëse nuk gjende për shembull pasuri të palishme dhe në fund nëse vërtetohej se pasuria ishte e palishme, ajo konfiskohej ose në të kundër lirohej nga sekuestroja e vendosur nga OFL. E bëm të parashtrim për të kuptuar se çfarë ka ndodhur sot pas gati një vit pune të kësaj strukture dhe për të na ndihmuar në këtë analizë do të jetë me ne juristi i njohur Ledjo Braho. Përshëndetje dhe ju falenderojmë që pranuan të diskutojmë për një çështje kaq të mprehtë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë zoti Braho, po e nis më njëherë me pyetjen direkte. Pas një viti çfarë mendoni se ka arritur OFL në punën e saj? Me sa dim deri tani janë rreth 190 kërkesa referuar nga OFL tek SPAK-u. Nga këto rreth 100, pra sa gjysma, SPAK-u ka bërë kërkesë për sekuestro, por nëse nuk e dim gabim, deri tani nuk ka asnjë konfiskim. Nisur nga kjo, ne pyesim përveç çfarë arriti OFL deri sot, por për çfarë u ngrit konkretisht, pasi nga shifrat duket që nuk ka konfiskuar asgjë. Qofse i referohemi arsyeve se pse u ngrit OFL-ja apo qëllimi të aktit normativ që u shndruan ligj, duket qartë që ishte qëllimi ishte për të parandaluar ose për të sekuestruar pasuritë e palueshme të krimit organizuar, apo të personave që ishin hetim të dënuar në lidhje me vepra penale të kryera nga krimi organizuar. Por e vërteta është që sot nuk ka asnjë rezultat, mungon krejtësisht transparenca në lidhje me këtë me veprimtarinë e kësaj strukture. Përveç faktit që në fillim edhe në vijim thjesht dalin me titra apo prezentojnë emrat e personave të cilëve i dërgohen formular, nuk ka asnjë rezultat tjetër në lidhje me faktin qofse ka pasuri të sekuestruar apo më saktë tashmë që duhet ishin të konfiskuar, qofse i referohemi rasteve të para. Rezultati është që nuk ka asnjë pasuri, paktën qofse për llogarisim me atë se çka raportohet nga raportet ndërkombëtare në lidhje me pastrimin e parave në Shqipëri. Vlera e pasurive të sekuestruara, që se bëhet fjalë vetëm për disa automjete të blinduara apo gjëra të kësaj natyre, është krejtësisht e papërfillshme në lidhje në raport me atë se çfarë pasurish ka krimi organizuar sot në Shqipëri. Dhe kjo është, pra treguesit janë shumë të qartë. Ka qenë një operacion flusk, ka qenë një operacion për show, dhe i cili nuk solli asnjë efekt të sa i përket pastrimit të parave, sekuestrimit të pasurive apo konfiskimit të tyre. Po ashtu duhet kemi parasysh që OFL-ja ndër masat që mund të ndërmerrte në bazë të aktit normativ, ishin dhe masat me karakter personal ndaj personave që ishin subjekt të këtij akti normativ apo i këtij ligji. Dhe sot që flasim që ka pothuajse një vit dhe po i vjen fundi zbatimit të aktit normativ, nuk ka asnjë mas personale të marrë kundrejt asnjë nga subjekteve që kanë qenë në pjesë e këtij akti normativ. Çka tregon që gjithë situata ose është përdorur për të shantazhuar krimin organizuar dhe për ta detyruar që të anohet politikisht në njërin krah, ose kanë qenë të paaftë dhe jo profesional për të arritur rezultate në bazë të qëllimit të aktit normativ. Nëse do t'i referohemi rastit të fundit të Lul Berishës në Durrës, ku ai pasi kishte kaluar njëherë filtrin e ligjit antimafia dhe asnjë pronë nuk i rezultoi palishme, dje u rikthyen edhe makina e sekuestruar nga OFL dhe 1.2 milion litra naftë po kështu të sekuestruara. Me pak fjalë, ne mund të themi se ky personazh është plotësisht i certifikuar si nga ligji antimafia, ashtu dhe nga operacioni Forca e Ligjit. Tani na lind pyetja, ky akt normativ a binte ndesh me ligjin antimafia? Një ligj shumë i plot që u bë pikë për pikë siç e ka Italia. Dhe çfarë përplasje ligjore ka mes dy ligjeve? A ka mbi vendosje? Që kur u publikua në fillim ky akt normativ dhe vetë u miratua në u konfirmua në parlament, ishte qartë që ishte dublonte ligjin për antimafian, nuk do të cilte asë një risi, sidomos për subjekte si që është Lul Berisha, subjekte cilat ishin hetuar edhe në raport me ligjin antimafia, nuk do të cilte asë një risi dhe ashtu rezultoi. Pra thjesht padi një proces, padi një procedurë gjatë, padi një trumbetim në media që u sekuestruan pasurit të këti subjekti,
Por në fund fare, rezultoi që të gjitha ishin të lishme, u arritën të justifikohen, që pa tjetër që do të ktheheshin. Dhe besoj se e gjitha gjë do të ndodhë me gjithë subjekte tjera që kanë kaluar sitën e ligjit antimafia. Ndërkohë që për gjithë procedurat e tjera, për gjithë subjekte tjera që nuk ka pasur ndonjë transparencë, nuk ka rezultat, dhe problematika nuk lind në raste si rasti i subjektit Lul Berisha, i cili është hetuar më parë edhe në raport me ligjin antimafia, por do të lidhin lidhje me ato subjekte që nuk janë hetuar në bazë ligjit antimafia, sepse në momentin kur është konsumuar procedura si pas aktit normativ për OFL-ën, do tjetë pa mundur në të ardhmen që këto subjektet hetohen bas ligjit antimafia, sepse jemi në kushtet të gjithë së gjykuar. Një ndër nenet që parashikohet dhe në aktin normativ, ka të bëjë me faktin se kur mundet të rishikohet një vendimarje tjilë, qoftë në qoftë se ka pasur konfiskim, apo nuk ka pasur konfiskim. Dhe regulat, dhe në këtë rast, akti normativ referon në kodën e procedurave penale që ka të bëjë me pjesën e rishikimit vendimeve. Pra, konsiderohen si gjë e gjykuar dhe nuk mund të gjykohen sërish, qoftë se nuk janë në kushtet e parashikimit kodit procedurave penale për rishikimin e vendimeve. Pra, gjitha subjekte që është dërguar formulari, dhe cilët janë hetuar nga OFL-ja dhe nga SPAK-u, tashmë, në momentin që dalin të pastër nga kjo strukturë me këto afate e kaq shkurtra, kanë dhe imunitet në të ardhmen për të gjitha pasuritë që kanë. Atëherë, çfarë synon ky ligj anti-KÇK me strukturën e re OFL? Pse nuk u la të zbatojë ligji anti-mafia dhe pse vetëm një vit? Mund të mendojmë që kishte ndonjë prapavit tjetër përveç hetimit real të pasurisë? Si që thash edhe më parë, duket sikur ka dhe një pravavi politike që të bëhet trysni dhe i krimit organizuar pikërisht tashmë në prag të zgjedhjeve përgjithshme dhe kjo është pjesa më e rrezikshme. Pra përveç se justifikohen pasuritë e krimit organizuar që kanë ardhur si pasojë e kryerjes së një sër veprash penale, do të cilë dhe probleme se përket mund të cilë dhe probleme se përket zjedhe të arshme në qofë se këto gjithë të subjekte që kanë qenë pjesë OFL-ës mund të anohen njërin krah politik. Zoti Bravo, pas këtyre certifikimeve leti quajmë, a ka më mundësi që të hetohet pasuria këtyre personave dhe rastet që u mbyllën nga OFL-a, a mund të reja përsëri ligji antimafia apo quhet kapak përfundimtar? Jemi kushtet e kapakut përfundimtar, kjo bazuar vet aktit normativ, bazuar kodit procedurave penale, bazuar kushtetutës, konventës Europiane drejtë njeriut dhe jurisprudencës gjukatës Europiane drejtë njeriut, është qartë që jemi në kushtet e gjësë gjukuar. Dhe nuk mundet që të rihaben pa provat e reja më këto dosje që kanë qenë pjesë e pjesë e subjekteve apo procedurave në bazë të aktit normativ. Dhe kjo është pjesa më problematike, sepse në mungesë të transparencës plot. Do të kemi parasysh këtu që një nga parimet e funksionimit të OFL-s ishte transparenca, ruajtja e sekretit, dhe ndërkohë një nga drejtuesit e OFL-s sot është në hetim pikërisht për shkak të nxjerrjes së sekretit hetimor. Pra është një strukturë që ka ceduar edhe sa i përket të drejtimit të saj dhe kjo patjetër që ka sjell probleme dhe sjell dhe mosbesim ndërkombëtarisht. Gjithë kjo procedurë zgjatur administrative ku prokurorët e SPAK-ut ishin të detyruar të merreshin me burokracira, shkresash dhe afatesh që nga marrja e formularit, pritja e dy javëve për përgjigje, pastaj çuarja për plotësime të tjera, a mund të mendojmë që ndërkohë një prokuror i SPAK-ut ka dhe punë të tjera dhe pikërisht kjo çon në një lloj ngecje të punës së SPAK-ut? Kjo është një nga arsyet e tjera që unë e kam cituar që në fillim që në dalje të akti normativ, që është mbingarkimi i SPAK-ut, dhe duhet kemi parasysh që në fillim të vitit SPAK-u nuk kishte asë numrin e mjaftueshëm prokurorëve, pra nuk ishin asë 15 prokurorë, BGH-ja sot që flasim ende është e pa krijuar, në atë kohë nuk ishte asë kreu i BGH-s, pra ishte një strukturë që punonte në kushte të paplotësuara dhe kjo patjetër që solli mbingarkesë për SPAK-un gjatë këtij viti dhe nuk duhet harrojmë që kanë qenë shumë kallëzime, shumë denoncime, shumë dosje që kanë qenë SPAK të drejtuara nga opozita, nga presidenti i Republikës, nga shoqëria civile, të cilat normalisht ka qenë po i njëjti numër prokurorësh që do jetonte, numër prokurorësh që është mbingarkuar me dosjet e OFL-s për shkak të afateve shumë të shkurtra që parashikon akti normativ. Kështu që patjetër që janë lënë disa dosje të tjera më njëan në mënyrë që të procedohet me dosjet që vinin nga OFL-ja. A mund ta themi zoti Brau se ngritja e OFL-s ishte në një farë mënyrë për të tamponosur ose për të bukosur SPAK-un?
Unë rethash, ishte pa tjetër që një arsyet është për të bukosur spakun, për të lënë spakun në kushtet mbi ngarkesës dhe që të mos arrin të japin rezultat në qëllimin për cilin u krijuan, që ishte ai arrestimit peshqit të mdhenj. Por po ashtu dhe për t'i dhënë një lloj garancie krimit organizuar që do jenë të paprekshëm në të ardhmen lidhje me të gjitha ato pasuri që kanë krijuar deri tani. Zoti Brau, nuk mbeti gjë tjetër veç se t'ju falenderoj që ishit në ditarin e orës 19 këtu në Dysena. Faleminderit ju. Koalicioni Qeverisës i Kosovës do takohet brenda pak ditve për të përcaktuar një dakordsi për presidentin e ri të vendit ose në të kundërt një datë për zgjedhjet e reja. Kështu po hoi kryeministri Abdullah Hoti, i cili lëshoi kritika edhe për presidentin serb Vučić. Koalicioni Qeverisës i Kosovës do të takohet brenda disa ditve për të përcaktuar vijimsin ose ndërprerjen e bashkëpunimit. Kryeministri Abdullah Hoti tha se subjektet politike parlamentare do të diskutojnë lidhur me çështjen e presidentit të ri pas dërheqjes së Hashim Thaçit, si pasojë e konfirmimit të akt akuzës nga gjykata speciale. Shefi i qeverisë paralajmëroi se pa një dakordsi për këtë temë, alternativë tjetër mbetet vetëm mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme. Dhe janë dy rrugë. Partitë politike duhet ulen bashkë për të dakordu për zgjedhjen e presidentit të ri, ose duhet të dakordohen për të shkuar në zgjedhje, për të caktuar datën e zgjedhjeve të parakoshme që duhet të bëhen. Këto veprime kanë ndodhur para një jave, ende nuk kemi fillu konsultimet e brendshme me partitë politike, se me pa cili është disponimi. Kryeministri komentoi edhe deklaratën e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić për dialogun dhe konfliktin që mund të rrezikojë Kosovën, duke thënë se kjo nuk i shërben paqes dhe stabilitetit. Deklaratat e dhëna dje nga pala serbe, nga fqinji jo në veri, janë jo adekuate, nuk i kontribuojnë paqes dhe stabilitetit dhe nuk janë në frymën për cilin jemi dakordu që të punojmë së bashku në proces të dialogut. Që koha e konflikteve ka kalu, çështet e hapura që kemi dy vende tona duhet të zgjidhen përmes dialogut, nuk ka rrugë tjetër. Deklarata e Vučić u dënua më herët edhe nga presidentja e Kosovës në detyrë Vjosa Osmani dhe ministrja e jashtme Meliza Haradinaj Stubla, që kërkuan një reagim të ashpër nga Bashkimi Evropian dhe NATO. Përkthyesit dhe botuesit janë bërë bashkë në një takim ku cilësia, ripërkthimi apo shqiprimi kanë qenë pikat kryesore të diskutimit. A paguhen pak përkthyesit apo kjo është një punë e dytë për secilin prej tyre? Kjo vazhdon ende të mbetet një pyetje që shqetëson botën e librit. Përkthim apo shqiprim, nga ndryshojnë dhe sa të drejtë ka përkthyesi mbi një vepër dhe mbi një autor. Mbetet ende një shqetësim i madh për letërsin shqipe. Ka probleme në raportin me originalin. Ku është liria dhe është ai termi që mua mbezdit për shqiprim. Shqiprim, kur përdoret fjala shqiprim, do me dhenë që përkthyesi jep vetes të drejtë të bëjë çdoj me tekstin. Duke s'ku do të fusi veten, dhe raporti me përkthyesin, ajo ideja që përkthyesi do të jetë i padukshëm, ose përkthyesi që bëjmë protagonizëm duke menduar që mund të ndryshojmë me tekstin original, është akoma një dukje dhe mungesa kryesore e procesit redaktimit, që ka qenë nga gjërat më të forta në atë periudhë kohe. Kishte redaktor që kishte normën përkthyesi, kishte 4 faqe në ditë, ajo 7 faqe. Dhe konfrontimi me originalin është i detyrueshëm, dimë gjithë, ajo është një pjesë kryesore, sepse në fundit nga përkthimi kërkohet të japë autorin. Unë do të lexosh Dante, do të lexosh Günter Grass, nuk do të lexosh përkthyesin e tyre ose disa fjalë të ralla di. Dhe e dyta është një gjë që është shumë shqetësuese sot më duket. Unë kur lexoj, do të lexoj atë stil që ka autori. Dhe jo të gjej një përkthyes që çmton fjalë të ralla nga Buzuku e Pjetër Bogdani që kemi shumë që e bëjnë shumë të vështirë komunikimin. Sipas drejtorit të bibliotekës kombëtare, ne duhet të kthejmë syt edhe nga historia e përkthimit, ku emra të njohur na kanë lënë një pasuri të madhe. Unë di që kam patur rastin vonë, yra shumë vonë në Shpinë Batuse, kam parë dy fletore të Mitrush Kotelit, kur bëshe diskutimi i përkthimit të Ana Karaninës nga Petrozhej. Ishin dy fletore, diskutimi i tyre dy fletore katalekshe. Kanë ndetur 3 ditë përkthyesit, që ishin personalitetet të kulturore duke diskutuar kush ishin kriteret e përkthimit të shqip me gjuhën e huaj. Kush ishin kriteret e, për shembull, mbaj mend që diskutohej se dy faqe kishte të tëra, sepse kishte një traditë shqiprimi quheshë, ka qenë një traditë që akoma gati folklorizimi, që në vend të votë kësaj përkthente raki.
dhe gjërat e tilla kemi akoma shumë për thimet sot. Kështu që gjithmonë ka rëndësi dhe ajo këtëra ditë, asaj kohë, së qoftë në të flasë me Atalante, qoftë e gjejmë këto fletore të mitrushit, po dhe gjitha ajo përkëthim që është parsfiruar dhe në shtyp, janë disa piketa për disa nga problemet që ne diskutojmë sot. Cilësia e gjuhës së përdorur në librat për fëmijë ishte një tjetër pikë diskutimit, ndërsa takimi u mbyll me pyetjen: sa të varfër janë përkthyesit nëse nuk bëjnë edhe një punë tjetër? Shikues nderuar, ishte gjithçka për ditarin e orës 19. Ju kujtoj se për zhvillimet më të fundit na ndiqni në faqen tonë zyrtare a2cnn.com. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.